nuk flej të dilet, unë flej me familjet teme. Po je paragjyku për punën cilën e bën? E jam paragjyku, kanë folë edhe komenta, kanë folë edhe njerëzit kështu, kanë folë edhe rrjetet sociale, kanë folë mediat e krejt, se unë e këtë punë e bëj kishe veç për foto, për kishe mu bo viral, se unë as dhanë s'kom, edhe nëse kom dhanë, o kam miru dikush tjetër, se unë s'mina me dhanë. Do më thonë qëtu në konë ato kritikat e njerëzit, paragjykimet e njerëzit, se nuk është realiteti, dhe i orë njerëzit i kanë po, shkon realiteti. Ne kemi pa edhe shumë intervista që i kanë realizu edhe ne kemi mendu edhe me ardhë edhe në vendin e juve atje për me realizu emisionin, me qenë se e ka efektin e vetë këtu në studio, për shkak se përveç, dhe më thënë, dheve që ki, ti ki edhe që. Po i kom që edhe shajt, me lasi ma që më thirën. Sa që janë? Tash për momentin janë dy, edhe i klyrsh e kom të 10, se unë i kom 10 në fushë, në më 27 dhjetori, delet e mija në fushë. E për qëta unë jam, unë e kom se me tregu histori edhe kom se me tregu për jetën teme. Se unë i kom 10 në fushë, data 27, unë nuk flejnë të delet, unë e flejnë me familjet teme. Delet flejnë qetë, as nuk i sulmon arush, as nuk, dhe më i kom qetë. Për shtanë kjo racë, se jo është të kërkune, muj me të jep telefonin me mija, mesazha, thirre i ki, se visi më ka lindi kudër, mi ka buklisht, nuk ka lonë njeri kush pa thirë. Visi e kanë pa, e kum qitë videon, e kum qitë një video edhe kum gabu e qita numrin telefonit, e kum hek fill numrin telefonit për rrjetet sociale, se nuk u met njeri kush pa thirë për me ble klysh, unë kështu s'jam marak me shit klysh, se s'jam marak në pare të qenit, që është ka janë bukurit. Këtu pe shohim edhe një foto në uniform. Po, kjo është uniforma se e du mas shumë të njetë, kjo është si, inshallah ma bje Zoti me dek që është ku ta kom vesh bile atë uniform, atë emblem.